Përshëndetje, miq të kanalit Kuku Clock, sepse të gjithë jeni miq të këtij kanali, si shtem gjithmonë. Sot do përgatisim drekën apo darkën e së dielës. Gjithë familja është në kryes, edhe mezi po presin të marrin copën e tyre, pjatën e tyre përpara dhe të kënaqen. Sot do përgatisim një pjatë traditës shqiptare të gatimit, musaka me qep dhe patate. Nuk ka nevojë fare për mish apo mish të grirë. Qep dhe patate. Do të tregoj tani se si përgatitet kjo recetë. Po më një gjysmë kile qep, një 600 gram patate dhe do fillojmë me përgatitjen. Si fillimisht do qërojmë patate dhe do t'i presim hol në copa të gjata, tip rathësh. Po ashtu dhe me qepët. Do të tregoj pak më vonë se si pritën. Para se të vijojmë, ju ftoj të gjithëve të bëni subscribe, se është shumë e rëndësishme. Për ju është totalisht fare, më thonë të shtypni butonin e kuq subscribe dhe bëni automatikisht pjesë e këtij komuniteti ku çdo javë do ketë receta të reja. Do t'ju ftoj të shikoni dhe videot që ka ky kanal. Pasi të keni mbaruar së pari këtë video normalisht. Vijojmë me përgatitjen e ingredientëve. Fillimisht qërojmë patatet si shtash me një nga këto qëruset e patateve. Zhvishni totalisht patatet. Avash avash, s'kej nevojë të nxitoheni, me një kohën tuaj. Pasi kemi qëruar patatet dhe kemi shplarë mirë me ujë, lëmë një janë, që bëjmë një re, edhe fillojmë me përgatitjen e qepës. Prisni këto dy anët e qepës, ndajni në mes, hiqini shtresën e parë, më fali. Hiqini shtresën e parë të qepës. Pastaj edhe pjesën tjetër. Dhe si që keni, sa më hollë. Pasi e kemi qëruar qepën, si që mund të vini re në këtë forum, gjysëm hëne, mund të themi që e kemi gati. Tani, mjafton që të marim një jenë të tullë, edhe komplet të shpërhapim të shtresat e qepës. Mund të themi që me kaj shumë qepë sa qërova tani, për këtë recetë, edhe kur kam parë për e të parë filmin Titanicus, kam qaraj shumë. Faleminderit shumë qepë. Të njëjtën gjë, pasi kemi bërë gati qepën, fillojmë me patatën. Siç kemi kokat, një të prerë në mes, dhe në këtë rrashti. Të gjitha pjesët. Të qërim në dhe patateve, i kemi gati për musakan tonë. I kemi prerë patatet, edhe i jemi përsërit tek e jena që po i mbanim. Ndërko, vini tiganin në zjarë, busheni me vaj, normalisht vaj ulliri, qofse doni të ushqeni shëndetshëm, dhe lejnë që të nxehet vaj. Si fillim, do skuqim patatet shumë pak. Kur e kemi gati tiganin me vaj, fillojmë bëjmë një skuqje të lehtë të patateve. Shumë pak ka nevojë. Mund të them që do të skuqim për gjysmë. Ai sa të marrë një farë butësie. Ne pastaj do t'i heqim. Pasi kanë kaluar 5 minuta fiks, kanë ndryshuar ngjyra, do të thotë që kanë marrë një farë skuqje patatet, i heqim një nga këto lugë që janë dhe kullë të ndërko, e i lëmë të gjithësojmë. Të gjithë në gjithë do bëjmë komplet me patatet. Pas i kemi hequr patatet dhe gjitha, në të njëjtin vaj, shtojmë komplet qepën.
Një përzjej mirë e mirë. Pasi qepa është pothuajse gati, shtojmë një lugë gjelle me salcë domate. Më pas do shtojmë dhe një miks erëzash bashkë me kripën. Tu kemi piper, kripën normalisht, si thash, piper të kuq dhe rigon. E përzije mirë e mirë, dhe sa të përrapen shumë mirë të gjitha erëzat, pashtu dhe salsa. Në fund, shtojmë pak fare ujë. Dhe e sa të vejë në nivelin e qepëve. Tashmë do lëmë me zjarë mesatar që të kryohet salsa që na nevojitet. Dhe ndërkohë fillojmë bëjmë gati shtresën e parë të përgatitjes së musakës. Mos harroni të hidhni pashtu edhe një pjesë majdanozi të grirë dhe një gjethe dafin për aromën. I përzijmë dhe shkojmë bëjmë shtresën e parë gati të musakës. Ndërkohë që salsa bëhet gati. Në një tavë shtoni në fillim pak vaj ulliri. Përhapeni mirë vajin e ullirit që mos ngrihet dhe keni patatet që janë gjysmë të skuqura, fillojmë dhe i përgatisim. Pasi kemi hedhur shtresën e parë të patateve dhe kemi gati salsën, fillojmë me shtresën e qepëve. Ne kemi përhapur mirë pjesën e qepëve, shtojmë pjesën tjetër të patateve. Hidhim një kështu. Dhe pastaj mund t'i përhapni avash avash, dhe sot kryohet shtresa tjetër e patateve. Pasi kemi hedhur dhe shtresën tjetër të patateve, e fundit është shtresa tjetër e qepëve. Me një herë tani përgatisim salcën bechamel dhe ja shtojmë komplet pjesës së tavës. Nëse dini si ta përgatisni salcën bechamel, mjafton të kontrolloni videot që ekzistojnë në këtë kanal dhe ta shihni gjithë procesin e përgatitjes kësaj salse. Tashmë mjafton t'i shtojmë ca copa djathi të shkri, djathë kaçkavall. Përgatisim furën në 200 gradë dhe e fusim një herë në furën. Kaluan 45 minuta në furë, sa po e nxora, shikoni që akoma vlon, është nxehtë, por aromën e ka fantastike. Kjo ishte recetë që kisha përgatitur për ju të dashur miq. Shumë faleminderit që ndoqët. Në kanal keni video të tjera plot për të parë recetat që ndoshta ju pëlqejnë, jam i sigurt që do ju pëlqejnë. Bëni like nëse doni, komente dhe shpërndani me miqtë tuaj. Shihemi përsëri në videot e radhës. Mirupafshim.